Bora e dendur e cila po vazhdon të bije që nga entja në Kroaci, Sloveni dhe Bosnja, i ka shkaktuar problemet të mëdha banorve të disa rajoneve, ndërsa meteorologët kanë paralemruar se reshje do të vazhdojnë edhe gjatë ditve në vijim. Në Kroaci mësë shumë ti i reshje pati në pjesët qëndrore të vendit ku bora ka arritur në trashëci prej 30 cm, sh, si dhe në Slavoni dhe në pjesët verjore të Adriatikut. Reshje pati edhe në Zagreb ku bora arriti trashëci 20 cm, ndërsa disa pjesë të kryjë qëtetit Kroat kanë betur pa furnizim me rymë. Bora po shkakton të lashe të më dha dhe në disa rajone në Bosnje, pasi që në disa pjesë shtresa a borës ka arritur trashëci prej 50 cm. Situata më rëndë raportohet në qytetit Bihaq dhe Cazin, ku reshjet e borës po vazhdojnë pa ndërprerje. Stuhia e borës ka shaktuar probleme edhe në Sloveni, ku janë blokuar shumë rrugë dhe zyrtarit kanë qiluar banorët që të shfridzojnë transportin publik për shkak të rrugëve në gjendje të keqe. Për shkak të motit të liga, autoritetet slovene kanë byllur edhe disa kalime kufitare për automjetet e rënda. Në disa rajone në Sloveni ka rënë prej 15 deri në 20 cm bor e re, e cila në kombinimin me erat të fuqishme dhe mjegullën ka ullur dukshme rinë deri në 5 metra.